dy aleat do të jenë në një betejë, por këtë herë, kjo përballje është midis njëri-tjetrit. Përveç kësaj, ata do të përdorin teknika të ndryshme për të dyluftuar, dhe këto teknika nuk janë aspak të lehta. Naruto Shippuden, Itachi kundër Kisame, do të jetë disponueshme në kanalin tonë zyrtar të platformës YouTube, Alptunes. Na ndiqni.